Ky emision mbështetet nga Birra Peja, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Cot Monte. Të dielën e 24 dhjetorit do të mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme në komunën e Preshevës, ku po zhvillohet edhe një garë e fortë politike nga subjektet politike shqiptare me kandidatët e tyre dhe një blok i partive serbe të bashkuar në një listë, për cilat janë prioritetet e kandidatëve të kësaj komune, cilat janë sfidat e qytetarëve atje, si e shohin bashkëpunimin me Kosovën dhe cila është marrëdhënia me qeverinë qendrore në Beograd. Për këto dhe çështje tjera, sot kanë ftuar përfaqësuesit e 4 subjekte politike që garojnë në këto zgjedhje. Me mua sot është zonja Ardita Sinani nga PVD, mirëserdhët. Mirëserdhje. Nga UDSH është zoti Naser Haziri, mirëserdhje. Mirëserdhje. Nga LRPDSH, zoti Sami Salihu, mirëserdhët. Faleminderit për ftesë. Dhe zoti Shqiprim Arifi, kërkoj falje nga APN, mirëserdhët. Faleminderit. Zonja Sinani, po filloj me ju, pra ju keni qenë për disa muaj në krye të kësaj komune dhe së fundi pra u shkarkuat dhe u bë edhe pretekst që shkohet në zgjedhje të reja. Çka synon ju të arrini nëse fitoni besimin e qytetarëve edhe për një mandat? Cilat janë planet tuaja? Prioriteti jonë gjatë asaj qeverisje që pata unë me udhëheqjen me partner të koalicioni që ishim për ato periudhën 6 mujore dhe që pruri deri në shpartallimin e kuvendit mos funksionimi i 3 mujor që të mbajtjes së seancës, që prunë në një vendim të qeverisë Serbisë në prurin e një organi të përkohshëm, ku edhe tani kryetari i parlamentit shpalli zgjedhjet e parakohshme, megjithse ishin të vonuara afati, nuk u respektuan afati ligjor për të ardhur deri për të shpallur zgjedhjet e 24 dhjetorit. Ne deri tani kemi kundërshtuar fuqishëm edhe emrimi nga ana e qeverisë për organin e përkohshëm, po ashtu edhe indikacionet direkt të strukturave shtetërore dhe të krijimit të disa fondeve të zeza për të ardhur deri te shpërbërja e atij kuvendi, erdhi deri në këtë datë të mbajtjes së zgjedhjeve. Tani, gjatë këtyre periudhave të 27 viteve të pluralizmit, me të vërtet komuna Preshevës asnjëherë si më përpara nuk ka qenë në një pozitë më të vështirë, fushat më tashpër nuk kemi pas asnjëherë më përpara. Pse kjo ashpërsi tash? Ashpërsia është sepse qysh deri në vitin 2016 nuk kemi pas një fjalor apo një gjuhë të urrëties apo të shpifjeve së përçarjes dhe prej periudhës ose paraqitjes në skenë kryesisht nga Alternativa për Ndryshim që e kemi këtu prezent dhe kryetarin e saj, si dhe direkt indikacionet apo ndikimet e strukturave shtetërore kanë pru që ne shqiptarët e luginës së Preshevës të përballemi me situata shumë të palakmueshme, me të cilat deri më tani asnjëherë më përpara gjatë këtyre 27 viteve nuk i kemi pasur. Kur thoni strukturat shtetërore, i bie se Beogradi po ka synim të përçojë shqiptarët në luginë? Ka përdorur strategjia Beogradit ka qenë gjithmonë duke përdorur me persona të vet lojal apo mjete të ndryshme, për kësaj radhe ka arritur që përmes shqiptarëve të krijojë përçarje dhe të paraqitet para faktorit ndërkombëtar, sepse shqiptarët nuk dinë mes veti të bashkëpunojnë, janë faktor destabilizues për të çuar proceset përpara për të integruar në bashkimin evropian, do me thënë të amnistoj vetën duke diskriminuar neve dhe të krijoj të sjell të instrumentalizoj persona të caktuar në komunën e Preshevës dhe fajt t'ia lej shqiptarëve dhe të ketë më të lehtë integrimin në bashkimin evropian. Zoti Arifi, po ndikon Beogradi që të përçan shqiptarët në luginë të Preshevës? Unë më do këtë paket konfuzitetet së në dëgjova tash duhet pak me shti pak më në vija. Një është e qartë, Alternativa për Ndryshim është aktive politikisht që 3 vite. Ne kemi një spektër politik që 27 vite, të cilët kanë prodhuar parti mas parti, nga 2 partijet kryesore të cilët kanë qenë.
në qoftë se pra, këthejmë të pyetja në qoftë se pra dikush ka dashtën pinga Beogradit, të cilën unë mendoj se ka dashtë, të përçajë shqiptarët, atëherë ka bërë këtë në mënyrë demokratike duke i përçarë partjakisht. Domethënë përçarjen të cilën e kanë krijuar ata në komunën e Preshevës apo në loginën e Preshevës në tërësi, është një përçarje e cila është duke ndodhur vite me radhë, nuk është që është tash. Po e mohoni. Po, jo, unë të garantoj që Serbia ka ndikuar në përçarjen e spektrit politik në komunën e Preshevës, ama jo tash. Që po pretendohet të paraqitet, po kjo është një rezultat i shumë vite qasje politike nga Beogradi dhe shumë vite qasje politike të leadershipit të stërvjetruar, të cilën ne kemi, të cilët janë gjithmonë lojal ndaj Serbisë. Ardita është kryetari një degë të partijës, kryetari i partijës së saj, është një person i cili është 27 vite në politikë bërje, është një person i cili gjithnjë 8 vitet e fundit apo 9 shtash është deputet, ka qenë deputet, tash e kemi 4 deputet nga Partia për Veprim Demokratik, të cilët kanë bashkëpunuar me qeverinë serbe, të cilët e kanë aprovuar programin qeverisë serbe, fjalën të cilën. Çka thuan ju bashkëpunim, se të marrësh pjesë në zgjedhje dhe zgjedhësh deputet? Jo, bashkëpunim domethënë me aprovu për shembull programin të qeverisë serbisë, gjë të cilën këta e kanë bërë. Është me aprovuar buxhetin vite me radhë duke mos kërkuar asgjë një herë për neve. Kjo është bashkëpunim. Bashkëpunim është edhe në atë drejtim që i kanë koordinuar punët vite me radhë me Serbinë, me Beogradin, e tash po më duket se është një paraqitje pak artificiale nga ona e Partisë për Veprim Demokratik, që po thot tash është fushata më e egërt. Nuk është më e egërt. A di që është një situata kur ti kallet shtëpia vetvetes mendon se këtë katun dhe ka kall, dhe kështu mendojnë edhe PVD-ja. PVD-ja është në rami me sipër ekstreme, e kështu që tash bëhet fushata e egërt. Pinga ona jo nuk ka fushatë e egërt, nuk gjeni asnjë tubim ku unë nuk thras për qetësi dhe dashuri, për maturi, nuk gjeni asnjë paraqitje të cilën unë mundohem thjesht me zbulu manipulimin i cili është bërë qytetarëve të komunës së Preshevës nga spektri politik vite me radhë, dekade me radhë, dhe njëherë për theksoj, na që 3 vite jemi në spektrin politik. Këtë manipulim është bërë në bashkëpunim me qeverinë e Serbisë, është e vërtet, po mbajnë përgjegjësi ato partije të vjetra, të cilët na ende i kemi aktiv. Kështu që unë kisha thënë edhe një, si konsekvencë e politikë bërjes, edhe të spektrit të vjetër politik, edhe të ardhjes deri të zgjedhjet e 24 dhjetorit, është që vetë, si e thonë, partitë të vjetër të cilët e kanë prish koalicionin me neve, se na kena qenë në koalicion me Arditën, me PVD-n, dhe ata e kanë prish koalicionin. Në qatë moment kër e kanë prish koalicionin, unë i kom thonë shpesh, që moni se nuk kam ndërtu një koalicion i ri i cili është stabil për vendin tonë, po kam e qenë fragil. Ky fragilitet u bo qartë më dhe mas 3 mujve, mas 3 mujve pastaj edhe 3 muj kanë pasën afat me majtën kuvend. Këtë nuk kanë mujnë të menagjojnë PVD-ja, që të mbahet një kuvend, kanë qenën aktiv në si e thojnë, në thithjen e këshilltarëve për thjesht për me majtën një kuvend, e kam fjallën për asamblejën komunale, dhe këtë nuk kanë mujtën të rezultojnë, që të mbajnë kuvendin, edhe si pas ligjit, pas tajta në bje, Asambleja Komunale dhe vendoset një organ i përkohshëm. E tha e ka kundërshtuar, Ardita tha e ka kundërshtuar fuqimisht organin e përkohshëm, për mua është pak çudi për arsye se e kanë kundërshtuar vetëm për arsye se s'jon vendosën ata kryetar. Sikur Ragmia, e cili thash në mënyrë kështu po shihet ashiqare që nuk kam mendoj që e keni ftuar edhe Ragmian këtu. Ma më mendja. Kemi bërë përpjekje që t'ju mbjellim sa më tepër. Po ajo shtuc, për atë arsye nuk vjen se nuk ka shama thënë, por Ardia s'pak barëm vjen edhe thot, por atë të cilën e thot nuk është bash ashtu siç po paraqitet. Domethënë organi i përkohshëm nuk është kundërshtuar, por është bojkotuar nga Ragmia edhe nga Ardita. Mirë, po. Të diskutojmë gjitha, vetëm marrim pa qendrimet fillestare. Desha përfundojmë. Mes neve dyve. Po desha përfundoj fjalën. Domethënë nuk është kundërshtuar, por kanë bërë kërkesa përpjekje që ta marrin udhëheqjen e këtij organi. Mirë, po pastaj kur nuk i ka ra, për arsye se janë kanë fraksione më të vegjël brenda kuvendit komunal, atëherë ne jemi vendosur atë sekretari i organit përkohshëm dhe këta e kanë bojkotuar në atë aspektin institucional, por rrogët i marrin non-stop. Ju i merrni rrogët, edhe ti me rrogët edhe Ragmia. Mirë, do të themi, se i thatë shumë çështje dhe i kemi edhe zotin. Po të ndërlidhem vetëm pak për akuzat që i bëri. Po vetëm do t'i marrim se s'kan folur ende, pra sëndrimet fillestare, pra
Po thuhet se ka pasur ndikim nga Beogradi, koordinim me Beogradin, me ato që zoti Arifi po i shuan partit më të vjetra. Si e shihni ju, zoti Aziri, situatën? Unë nuk e di, zoti Arifi e pranon vetë se është i takon një subjekti të ri, i cili para 3 viteve Preshevë funksionon, po nuk do me thonë se janë si parti e re, po nuk do me thonë se janë me kuadra të reja gjithë. Edhe nuk mohet fakti se subjektet politike në fillim vitet 90 kanë qenë lëvizje për shqiptarët, si në Preshevë, Kosovë dhe Maqedoni, edhe ashtu janë llogarit deri si në Kosovë LDK që ka qenë Prosperitet Maqedoni dhe disa parti Lugin Preshevës ka qenë guzima që të fillojnë të mirë me politikën atë kohë. Se luksash tash të merresh me vitet 2000, 2017, 2015 fillosh të merresh me politikë, tash luksash bën për gjithë edhe aspektin e ri. Po nuk ka dyshim se raporti i Luginës Preshevës me qeverinë qendrore e Serbisë ka qenë tan kohën ka qenë tendencios dhe të përshajës që mund të sundojë më mirë. Dhe kështu që po mendoj se tu mundu disa struktura tonët, politikbërjen Preshevë, mundojnë me një farmyrë të abolojnë Serbinë raport me Luginën e Preshevës gjithsesi me shqiptarët. Kështu që mendoj se thuhet të tan kohën se spektri i vjetër politik, se në politikë nuk ka vjetërsi, politikë ka vetëm se ato që i shërbejnë, mund të shërbejnë në mënyrë funksionale dhe parimore qytetarëve të vetë, dhe se sa i vjetër apo i ri nuk shiqohet këtë drejtim. Dhe kështu që unë prapë kam binjëre teme dhe qëndroj prapsaj, se në kontinuitet Serbia mundohet që të ketë ndikim Luginë Preshevës, o nëpërmes ndonjë subjektit politik, o nëpërmes individëve të caktuar. Çka ndoshta është që ne duhet të kërkojmë blim këto pika, që është vërejtja më e madhe jeme se duhet kemi një konsenzus rreth çështjeve thelbësore që i tangojnë interesat shqiptarëve Luginë Preshevës. Kush janë individët dhe partit politike, subjekte politike, pra zoti Arifi po thotë të vjetrit kanë bashkëpunuar, ju sigur po e lëni të kuptohet se tash të rinjt po bashkëpunojnë. Po, unë mund të them kështu se ne dim periudhë ku çfarë kemi kalu vitet 90 dinë se Luginë Preshevës është organizuar referendumi i cili ka qenë muaj është gjeta që ka helmuar Serbinë nga ana e shqiptarëve në drejtim të Serbisë. Cilën e ka treguar se ka një pakënaqësi shqiptarëve në Luginë Preshevës në atë kohë. Çështja tjetër e dinë se lëvizjet që kanë filluar politike, diferencimi e dy politike kanë qenë kuadrat që tash janë politike kanë qenë më atëherë të sulmuar nga Serbia, kanë qenë diferencimi e dy politike nga vetë Serbia, nga vetë Milošević që kanë mund me pësu se në Kosovë shumë kuadra profesionale që kanë pësuar në atë kohë, edhe në të Luginë Preshevës kanë pësuar. Qëtra çështja lëvizjeve edhe luftarakët që kanë qenë, edhe lëvizja e luftës, gjithsesi të lufta e UÇK-s Kosovë, cila ka qenë normal, indirekt dhe në mënyrë drejt për drejt përkrahur nga shqiptarët Luginës Preshevës dhe më nga këto kuadra të vjetra që po thuhet tash 27 vite përpara. Ka qenë edhe lëvizja luftarake e Luginës Preshevës, UÇMB, e cila ka qenë përkrahur dhe ka qenë tankuar në mënyrë transparente përkrahur pa u mshef njerëz të politikës që kanë qenë dhe sot që janë nga Serbia që nuk janë të humor me atë. Pse po i përmendni sot këtu? Ne, nuk sa është vërtet që po e përmend këtë sot. Jo, po, në kontekstin e zgjedhjeve dhe kësaj që apo diskutojmë sot. Jo, tash unë do të shkaktoj prapë kësaj, se unë po pajtohem plotësisht me Arifi kur thash se nuk kanë në momentin sot nuk e kemi një kundërshtim sot të kampanjës zgjedhore që janë shumë e ashpërt. Bilim për mua edhe nuk ka filluar kampanja, nuk ka dash më ashpër ka qenë kuvend debatet që kanë qenë në debat se sot që e kemi na këtu. Nuk do të ishte të zhvillohet, do të kisha thirr prapë për një qetësi edhe më tutje, që qytetarët të ofrojnë më tepër na pikpamjet programore tonë se si duhet shqiptarët e Luginës Preshevës, gjithsesi konkretisht Preshevës që të ecin më lirshëm, që të qarkullojnë më mirë, të jetojnë më mirë, që ja krijojmë një jetë më të rehatshme atyve ne, dhe pa akuza ndërses se kush është më shqiptar, kush është më pak e kush më shumë. Zoti Saliu, si e shihni ju gjendjen? Pra, është ashpërsuar kaq shumë sa duhet treguar edhe ose treguar akuzat kryesore janë se kush po bashkëpunon, kush po bën më shumë Beogradin në Preshevë? Duke qenë se po merr fjalën për herë të parë, fillimisht do doja t'ju falenderoja për interesimin që keni për Luginën e Preshevës, komunën në veçanti, për çdo lloj ngjarje që ndodhen atje, si ato politike, ashtu edhe sociale. Padyshim që zgjedhjet e 24 dhjetorit kanë karakter të zgjedhjeve të jashtëzakonshme dhe çdo zgjedhje të jashtëzakonshme i kanë ato specifikat e veta, ku edhe kësaj radhe shihet qartë që për shkak se garojnë 8 parti politike për
kuvendin komunal dhe për qeverisë pushtetit lokal në Preshevë, ka një atmosferë të nxehtë politike, deri diku është normale. Ajo çfarë nuk më pëlqen pak paraprakisht nga diskutuesit është që ne nuk duhet shumë të përqendrohemi te natët që kemi mes vete, për shkak se sfidat që ka komuna Preshevës edhe gjë si Lugina janë sfida serioze. Më shumë se kujdo tjetër, Serbisi konvenon që spektri politik në komunën dhe në Luginën e Preshevës tjeti përqarë, sepse ne duke mos qenë unik karshi Serbisë përballë kërkesave tona që janë nga më të shtypërat që ndodhen në Luginën e Preshevës, andaj po përfiton më shumë te Serbia. Ne një herë mirë bashkërisht një gjenerat e re, po edhe mendimin atyre më të vjetër, duhet vedisohemi, duhet krijojmë një politikë tre unike karshi faktorit të Serbisë, i cili po i shtyp gjithandej, e pastaj të kthehemi, të kemi dialogun të brendshëm mes programeve që na ndajnë ose pikpamjeve të ndryshme të menaxheriale që kemi. Kurse spektri politik në Luginën e Preshevës, veçanërisht në komunën e Preshevës, duhet të jetë një i unifikuar kundrejt kërkesave që i tangojnë njëjtë gjithë. Apo shohim këtë unifikim? Unë mendoj që nuk ja ndihmojmë shumë vetes, përkundrazi po ja pengojmë. Duhet të tregojmë nivelin e përgjegjësisë, sepse përtej nateve personaleve, mendoj që kur merr përsipër me udhëheqës duhet mi tejkalu, sepse sfidat e qytetarëve, sfidat e asaj rajoni është realisht në ndjeshmëri të thellë. Mendoj që data 24 dhjetor do të nxjerrë një politikë konstruktive dhe një qeverisje që do të mundohë të bashkojë shqiptarët, jo t'i ndaj. Personalisht, ne si lëvizje për reforma do të japim kontributin ton maksimal drejt unifikimit të spektrit politik në komunën e Preshevës edhe më gjërë. Këto zgjedhje, e thash fillim, janë zgjedhje të jashtëzakonshëm. Për mua personalisht, duke qenë se kam qenë detyra ime e fundit ka qenë si kryetari asamblesë, kam qenë kryetarës që ka qenë e panemojshme që të shkohet në zgjedhje të parakoshme, se Preshevën e prisin sfida më të mëdha. Harxhimi i energjisë dhe i natave që zgjedhjet e shoqërojnë dhe është normale, po shkon në dëm të shqiptarëve të Luginës Preshevës, veçanërisht komunës Preshevës. Po ne tashmë jemi para një akti të krym, uroj dhe shpresoj që deri me datën 24 dhjetor truhet qetësia, të harrojmë pak emocionin në mënyrë që mos të reflektojmë të mbështetës tanë, të dashamirës tanë edhe ata urrejtjet e tyre mes vete. Po. Ndërlidhe me akuzat e zotrit Tarifi, nuk ka këtu politikë të vjetër, ka politikë ose parti politike të vjetra por që kanë tradit, por ka dhe parti politike të reja por që nuk kanë tradit. Me këtë çka nuk kuptojmë. Unë jam bartës i lisës dhe jam të gjitha proceset të Partisë për Veprim Demokratike dhe jam me moshë më e re se zotri Arifi, po ashtu zotri Salihu, domethënë dhe këtu dallimin mes moshave, brezave apo gjinive në Preshevë nuk do duhet të mirën shumë parasysh. Sa i përket kontributit të dhënë përmes sa akuzat u drejtuan te subjekti politik, ne gjatë kohës të viteve 90, prej viteve 90, domethënë gjatë fillimit të pluralizmit, kemi pas përfaqësues deputet në Parlamentin e Beogradit dhe e dim se deri më tani gjithmonë kanë qenë zë i fuqishëm në kërkim të drejtave të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Kanë qenë këmbgulës në realizimin e të gjitha atyre të drejtave. Po ku është këtu esenca? Deri me ardhjen e alternativës në skenë, Serbia ka gjetë metoda tjera, por tani përmes konkretisht kryetarit zotri Arifi dhe disa antarëve të vet, personave të vet të ngushtë, bashkëpunëtorëve të vet të ngushtë, mundohet të krijojë tek ne përçarje, të amnistoj vetveten, sepse edhe deputeti jon, këto është qëllimi sepse Serbia nuk e kërkon bashkëpunimin institucional, po dëshiron bashkëpunimin kontrabat, me të cilin zotri Arifi ka bashkëpunim kontrabat në për kafenet të Vrajës, Vladiçkihanit, të Surdulicës dhe të Beogradit, me të cilat ndërsa ne ka bashkëpunimin të cilin besoj që edhe vetë do t'ju tregoj, bashkëpunimin me personin më të afërt të Aleksandar Vučić, dhe ky person për neve e para nuk është transparent, sepse ne nuk e njohim se kush është, çfarë profesioni ka pas në Gjermani, çfarë biznesi është marrur, sa numrin e punëtorëve ka pas, me çfarë qarkullimi vjetori ka pas atë lloj biznesi, biznesi i tij dështuar në bazë të kërkimeve tona që i kemi bërë në Google,
pastaj që është bartë në Slovaki, nuk është bartë sepse është bartë atje, sipas informatave tona, dhe personi bashkëpunëtori i ngushtë i zotërit Arifit Aleksandar Gjelli, që është antar i bordit të odës ekonomike, të cilin ja ka mundësuar zotërit Arifit kontrabandimin me këshilltar, ka blerë një këshilltare nga PDSH duke krijuar një marrëdhënie pune, domethënë të parën gjesin e pare ka filluar zotëri Arifi me kontrabandimin e këshilltarëve, por këtu normal ja kanë ndihmuar edhe domethënë janë bashkuar forcat oligarkët e Alternativës për Ndryshim dhe oligarkët e Partisë Demokratike Shqiptare duke krijuar fondin e zi dhe erdhi deri në mos funksionimin e kuvendit për 3 muaj që erdhi deri në shpërbërjen e saj. Ndërsa sa i përket deputetit ton, po dhe ne në mënyrë sa isha unë kryetare e komunës, unë si kryetare, zotëri Shejp Kamberi si kryetar i komunës së Bujanocës dhe deputeti, në mënyrë institucionale kemi dërguar kërkesat tona për drejtat e shqiptarëve të luginës së Preshevës, duke kërkuar integrimin e shqiptarëve në të gjitha institucione shtetërore, njohjen e diplomave të Kosovës, po ashtu procedura burokratike të diplomave të universiteteve të Shqipërisë dhe të Maqedonisë, si dhe të gjitha lejimin e teksteve shkollore dhe të gjitha problemet elementare me të cilat ne përballemi çdo ditë. Por këtë, pavarësisht premtimive apo realizimit të planit 7.7, se kanë qenë 3 marrëveshje të qeverisë Serbisë për të realizuar të drejtat e shqiptarëve, për të cilën asnjë marrëveshje nuk e ka zbatuar. Serbia nuk i zbaton as marrëveshjet me Kosovën të nënshkruara në Bruksel, e lere më të respektoj marrëveshjet për neve shqiptar të luginës së Preshevës, dhe këtu është esenca sepse Serbia dëshiron përmes personave kyç të krijoj dhe gjatë periudhës apo ardhjes në skenë të zotërit Arifi në Preshevë është ka ardhur deri te një frym tjetër e shpifjeve përçarje dhe një gjuhë rrejtjes dhe ofendimeve. Çka shpifje përçarje? Zakonisht edhe gjatë seancave të kuvendit janë edhe mënyrat e deklaratave që i pati më herët zotëri Arifi kundrejt politikave ose politikanëve tanë më të vjetër, por si që thash se ne pa dhe shumë akuzat tjera të cilët besoj që do t'i cek edhe vetë dhe do t'ja demantoj, duke thënë se çdo parti kundër atyre të vjetërve dhe të rinjve, por këtu kemi parti të vjetra me vlerë që njerëzit vinë e shkojnë, dhe kemi parti të reja që për mendimin tim mund të mos kenë vlerë. Zoti Arifja, mund të na shpjegoni për çfarë biznesi bëhet fjalë, bashkëpunimi me Xhelliçin, kontrabandimi? Jo, ardita për dike ma mirë se sa une se çfarë jetë pas na pas, me kam për bashkëpunojsh. Une kisha pas vish dëshirë me ditën ku i ki faktet. Facebooku nuk është fakt ardit, muhabetet kafës nuk janë fakte, dhe shpifet të cilët i bën, pa ndërprerë, non-stop, mu po më knaqin ka po t'ngoj. Jo, firmën tonde, të cilën e ki deklaru kjo deklaratën në intervistën e Këshillit Nacional, aty me kompaninë të cilën e kërkon në Google i gjenë të gjitha informatat e duhura. Po i visë është problem. Po tani të kërkojmë telefonin në Google. Jo tani shumë është e letë në Google LFPRO Max, ti kërkosh dhe të dani të gjitha informatat e tua. Po hajde të regon çfarë ke kry, çfarë profesioni, çfarë kompanije ke pas dhe çfarë qarkullimi vjetor. Unë kam kry jam profesoresh informatikës, po kam kry në fakultetin ekonomik, dega menaxhment dhe informatik, jap lëndën e informatikës, jam e lindur në Preshevë, e rritur, e martuar, ka pas konkurs. Unë nuk e kuptove fjalën e Samijes se në tha shumë mirë që politika nuk është punë inatësh. Nuk je transparent, vetë ardha jote nuk është transparent. Disa çështje edhe për mua, mund ta tregoni për çfarë bëhet fjalë. Jo, unë jam e njohur si për qytetarët e luginës së Preshevës, por edhe ata për të Kosovës, por prezenca jote jo transparente, po dhe qasja jote jo transparente gjatë udhëheqjes së deri tanishme, me po ashtu dhe me keq përdorime dhe manipulime që po i bën ende. Me folen ato të cilët i kim su përmend, apo kupton? Ta bëjmë një debat të e lejonin një qetrin të flasin pa emocione dhe pa shpifje. Në munges ideve gjithmonë rrjedhin shpifjet. Na nuk kena këtu mi kalzoni një qetër se shakinat krym, na kena këtu mi kalzoni qytetar. Jo të rego se nuk po të njohim ni.
je i pa njohur për neve. A do bën ta përfundoj? Jo, tregom, Ju kush keni je, konë një vjetë e gjysëm me mua në koalicion, apo keni qenë me mua në koalicion? Çfarë biznesi, çfarë qarkullimi vjetor a keni qenë me mua në koalicion? Po ke qenë i pa njohur. Kemi mendu se ke premtu se do vish nga Gjermania, do të vish investitor. Sa investitor, sa fabrika ke pruar do të Arifi? Kur flasim për investitor, ti duhesh me ne pak ma çeka i mallo. Sa për investitor, në aty edhe partijës tonë i kena kallëzu që 27 vjetë që s'keni pru investitor, na e kena pru në parim vetë. Ku është a investitori për vëndojës me shtekera? Ku e kiti biznesin tonë? Të spjegoj. I se ushtruan shumë qështje dhe shkojnë me radhë. Unë po thamë, në gjërët të cilët janë shiko. Unë jam Shqiprimi, unë i kam 4.600 vota nga zgjedhjet e fundit lokale, të cilët njofin mua, më kanë besuar mua, edhe e ullheqen komunën e Preshevës 1 vjet përafërsisht. Kur e ki marrë ti me ullheqen komunën e Preshevës, 6 muaj, mas 3 muajve të presh koalicionit të cënti e këndërtu. Kryet javës kanë fillu trazira me bashkëpunëtor të tu, sepse zotri Arifi ti je misionar. Dhe misioni jot është për me shkaktu përçarje. Për me shkaktu zgjidhje. Po ti marrim, pra i shtrua disa çështje konkrete. Së po vi përgjigje. Vetëm përgjigjuni edhe ju nëse mundi të konkretisë, po i thoni pyetje njëri tjetrit pastaj pa dhënë përgjigje. Jo, unë po jap pyetje, unë jam të thënë gjëra, ajo po shpif. Po mirë, ushtruhet çështja. Çfarë do të thonë për çka keni përfunduar dhe çka është puna e biznesit që po thot me zotin Xhelis dhe të tjera, pra mund ta shpjegoni. Po këto janë fantazieve të jashtme kuptona? Po i mohani, fantazia, po totalisht. Po se këto janë fantazia të kësaj zojës. Po trego për çfarë ka qenë kontributi jet. Është manipuluar atë shumë që ka hinë teoritë e konspiracioneve apo kupton. Po ju s'keni biznes fare. Po jo, pse s'kam. A njëni zotin Xhelis? Jo, shikoni. Unë kam pas biznes atje. Në Çfarë biznesi? Logjistikës. Domethënë unë kam qenë biznesmen logjistikës, kam pas në Çfarë lloj logjistike? Sa ka qenë qarkullimi vjetor? Logjistika nuk kupton që ti kesh warehousing, transport, e tjera. Ka logistikat për sektor ndryshëm, për çka? Kjo është fakt, kur kush se ka mohuar, as kur se ka mohuar, as kush këtë. Mirë po, që po ndëlidhet tash bizneset të cilët unë kam bërë në Gjermani me qeverinë e Serbisë, kjo po mdoket sikur se është më shtru këtu një falloj teorie të konspiracionit të Illuminatit me qeverinë e Amerikës e tjera. Domethënë, për mua këto janë çesharake, për mua nuk paraqet kjo seriozitet politik, për mua janë këto personale, për arsye se na kemi qenë ata të cilët në asamblenë komunale ja kena deklasuar politik bërjen e kësaj partie të stërvjetruar, të cilën e kanë që 27 vjet një kryetar, kjo flet për traditë. Çfarë është tradita e PVD-s? Tradita e PVD-s është një kryetar që 27 vjet, nuk është një traditë politike. Se nuk dolën debat me kryetarin e partisë. E cila ka pasur qartësi në politik bërje. Kështu që këto të cilët ta mundohen me bëhen është, neve më na futni një debat personal, të cilën sa më jot pak më herët të ceki. Këto nuk ka inati, politika nuk ka inati. Qoftë se jeti aft me ideja, me bindën qytetarët e tu për partinë tënde, bindi. Qoftë se mendon ti se mund të me bind qytetarët përmes shpifjeve për vetvete, atëherë po shifet rezultati që PVD më vetëm u bë 4 apo 5 parti në komunën e Preshevës. E kështu që në këtë drejtim këta këto të cilët i tha, unë jam të cilët tom fakt të kam. Një, PVD-ja e ka aprovuar programin qeverisës të Beogradit me shtesën që Kosova është pjesë përbërëse Kosova i Metohia që thonë ata, është pjesë përbërëse e Serbisë. Këta e kanë aprovuar. Programin aksional kush aprovoi zotri Arifi për avancimin e migrantëve të serbëve nga Kosova. Ata bëjnë bisedën kështu pak më politike. PVD ka qenë bartse e referendumit për bashkim me Kosovën. Ata në mimo me njëri tjetrin. Ama ç'është po bëjmë debat politik? Jo me një misionar se ti nuk është fakt. Fakt është kjo. Fakti i dytë është, PVD-ja e ka një kryetar 27 vjet në krye. Që këta mund flasin. Kandidate për Preshevën sa duhesh ti, këshire, Ardita nuk është person i cili ullheq obligimet e partijës edhe ullheq komunën vetë. Ne kena pas qatë kryetar 24 orë në gjithë me këtë në komunë 6 muaj të fundit. Kështu që na pedim se kush është, na e dim Preshevë, ju në Kosovë këtu nuk e dini. Se na në Preshevë këta këti dimi në këtë punë. E kështu që problemi është se po mundohet Ardita që një kampanjë që 2-3 muaj, ku e cekish është edhe planin aksional. Planin aksional është një plan i cili është aprovuar në vitin e kaluar nga Këshilli Komunal, i cili është qeverisja e komunës, jo në asamblenë komunale. Plani aksional
është manipuluar me draftin fillestar. Ki marrë mision nga Curiqi, Shqipërim. Nga kush? Nga Curiqi. Kush është? I komisariatit për E po ti pënjefshë, pra unë s'pe di kush janë. S'pe njef, po ti se njef pas e di kush Surdolica. As Boski nuk e njef. Bashkëpunëtorin tonë që ta vjen ta bën agjendën politike, zotri Arifi. Unë nuk e di as ti shaj të Po me datën 24 dhjetor, ne do ta luftojmë misionin. Me mua, do ta luftojmë misionin tonë, zotri Arifi. Kështu, Shqipërimi është Shqipërim, apo na s'kemi kur gjë. Jo, i panjohur je. Për misionar që e di, e di jam i panjohur për ty. Nuk e di, unë do t'ja tregoj të tjerë. Zgjedhjet në 24 dhjetor tregojnë se sa jam i njohur. E para, e dyta, me bashkëpunimin me ndihmën e shtetit, strukturat e shtetit duke të ndihmuar. Se fiton kur gjombi asaj. Jo, Nuk fiton kur gjë. Shikoni ju bëni programin qeverisës për vendin tonë. Paraqitja një qytetarëve tonë, tregoni në çfarë ide keni. Flamurëve, kush i thirrri institucionin policinë. Që 27 vjet programet të cilët ju i keni paraqitën, që 27 vjet programet të cilët i keni paraqitën, është me rezultat zero. E çtash ju hajde, mësi që 27 vjet s'ka funksionu programi, hajde ta gjejmë çtash një person me të cilën mimo personalisht, do të mundohem që ata na kanë beçë ta votues, mbi binde bona votu prap. Çajo është strategjia juaj. Ne 12 vjet kemi qëndru, 12 vjet opozit në ruajtjen e substancës kombëtare dhe kemi qenë baktës të proceseve për ruajtjen e substancës kombëtare. Apo kupton? Për një mendim shtesë këtu. Vetëm këtë 12 vjet ne kemi qenë opozit dhe kemi kontribuar fuqishëm në ruajtjen e substancës kombëtare. Dhe nuk do me thënë, tani do të lidhem. Dhe nuk është me çdo kush, nuk do me thënë me çdo kush me ardh pushtet dhe me bë pakt me djallin. Zotri Arifi e ka marrë këtë mision, e ka mision të aprovoj të sjell serbët, ta kolonizoj Preshevën, të sjell serbët nga Kosova, Kroacia dhe Bosna, për të vendosur në Preshevë dhe deri në 2021 e kam këtu me veti plan nacional. Po dhe unë e kam. Hajde qitet pro, qitet. Qitet atë versionin të cilën e keni manipuluar. Jo, nuk është manipuluar, nëse ke manipuluar, je ai që ke manipuluar. Jo, keni manipuluar me draftin fillestar. Te ke pru këtë konkluzion të cilin ma ke proceduar mua në kuvend të cilin unë e kam kundërshtuar. Ardita. Dhe ky plan, këtu shënon plani aksional për avancimin e migrantëve. Po çka nuk kupton këtu në klapa? Për avancimin e migrantëve, për pos refugjatëve nga Siria dhe vendet e lindjes, vendosin za interna raselin e lica izbeglica, kështu po e diktoj që nëse duhet. Izbegli interna raselin e lica. Për persona të zhvendosur nga brenda. E këta çka nuk kuptojnë? Nuk kuptojnë serbët e Kosovës, Kroacisë dhe të Bosnës. Që vinë në Preshevë dhe çfarë obligime? Një komunë më e pazhvilluar që nuk mundet vetëm të integrojë shqiptarët e vet në institucione shtetërore, të marrë obligim për vendosin e për 4 vite 80 familjeve serbe dhe pa tjetër atyre familjeve të sigurohet edhe e drejta e punësimit, do me thënë për pos ndërtimit të shtëpive dhe t'i kryoj vende pune. Kjo është aprovuar në Këshillin Komunal nga 7 antarë, Shqipërim Arifi me 6 antarë tjerë. Apendal vish motorin, kjo është e pa drejta. Ju lutem, do ta keni kohën për ta demantuar nëse. Nuk është shpifje, ja këto dhe ka me veti edhe proces verbalin e ka aprovuar me antarët e vetë. Në proces verbal, ky ka qenë i pa drejt edhe ndaj antarët vetë, sepse dhe antarët e vetë se kanë ditë se çfarë janë duke aprovuar. Antarët tanë nuk i kanë ditë se për çfarë bëhet fjalë dhe kanë lëshuar mbledhjen. Antarët e vetë nuk i kanë pas këtë material me veti. Ju lutem, ma ka mundësi të mbajnë Lasim me radhë, për ta përfundon. Po mirë, por të keni edhe ju minuta tuaj për ta treguar pse është rrallë. Dhe antarët e vetë nuk i kanë pas materialin. Flisni çka mendoni se është Jo, ta përfundoj. Jo, zotri Sami, zotri Sami. Po, vendosim debat. Ju lutem ta përfundoj. Vetëm pajtoni ta përfundoj. Jo, më të përfundoj, kjo është ekstrem. Kemi edhe rreth 50 minuta. Zotri Kelvindi nuk do ju marr më shumë kohë, vetëm ta sqaroj. Kjo është aprovuar në Këshillin Komunal
me antarët e vetë, të cilin materiali nuk i kanë pas as antarët e vetë dhe nuk i kanë di se për çfarë bëhet fjalë, po i ka tregu titulli vetëm për avancimin e migrantëve. Pastaj është proceduar në kuvend këtë konkluzionin e aprovuar në Këshillin Komunal, mua më ka drejtuar që ta procedoj në kuvend si kryetare e kuvendit. Pasi kam kërkuar materialin se çfarë duhet të procedoj, të dërgoj para këshilltarëve, asamblejistëve, kur e kam lexuar bile vetë, ja kam shtruar pyetjen, a e ke pas se çfarë shkruan këtu? Këtu edhe termat janë të papastruara shënoi Kosovë me to dhe gjithçka. Ja këtu do t'ja lë ju për Kosovë me to jeni një specialist. Dhe këtë një gjë të tillë unë nuk e kam lejuar, kemi kundërshtuar fuqishëm, por ky plan nuk është bërë i plot fuqishëm pa u aprovuar në kuvend. Bile njëra nga shkaqet për prishjen e koalicionit ka qenë edhe ky. Pastaj prap të njëjtën e kanë kërkuar pjesëtar të komisionit për refugjat edhe nga unë, të cilën një gjë të tillë unë nuk e kam lejuar, nuk e kam kaluar dhe nuk e kam proceduar në kuvend. Dhe tani nuk është ende në fuqi, por në këtë organ të dhunshëm, të cilin nuk e dim ka mundësi duhet i përcjellim ne fletori zyrtare, a ka aprovu apo jo, por misioni të cilin e kam marrë që nëse do t'i fitoj zgjedhjet, aprovon pas zgjedhjeve. Po në momentin që do t'a shoh frikën se do të humb, do t'a kaloj në këtë organin të dhunshëm dhe pas ja t'a aprovoj këtë, atëherë vazhdon, shkon në Gjermani atje prej nga ka. Ja, qëtash, am lejon veç, sa me se, pe di që bu bot mo dialog, pe kuptoj këtë, ama... Një debat veç mes neve dyve që ka dash. Ardita, unë të kisha lutur që mos me keq përdor pozitën e zojes edhe femrës të cilën e ki për mujtën me thonë çka dush ti. Se edhe kjo është një farloj diskriminimit të cilën ti neve përna i bën duke shpif për gjitha në mënyrë... Thuj që si në të vërteta se ki aprovu në shkrimi i kujtë është zotri Arifi? A ban mos më ndërprej fjallin, të lutna. Në shkrimi i kujtë është? A ban, apo atë ndëgjum në të gjithë. A të respektum si femër. Të lutna respektojnë si meshkull që edhe ne kena drejten me thonë atë të cilën e mendojmi. Qoftë se unë mendoj edhe kam fakte që ti ki shpif, nuk janë vetëm unë, po janë të gjithë në Preshevë, janë të gjithë të cilët e dinë qëtash edhe në Kosovë, që mo kja punë e izbeglicë më u kthy në Preshevë ka vdek për arsye se ambasadë amerikane $30 milion ka investuar në Beograd, ku i qonë të gjitha izbeglicët e ish Jugosllavisë në atë vend në mënyrë të kontekstualizuar, a ban të përfundoj fjallën. Do me thonë, ketë kanë me shkuat, ata e kanë du matematikën, si janë si PVD, ata di me bo matematikë, i kanë qua gjithë, më kjo muhabet u kry, u konë në përlajmet kosovare, u konë në përlajmet kosovare, u konë në përlajmet shqiptare në tërsi. E po që unë po të kalzoj. Edhe njëherë po të tregoj. Ju me draftin fillestarin i të manipuluaj, ardit. Neve drafti fillestar në ka ardhur nga ndërkombëtarët, për arsye se komuna e Preshevës është nga ndërkombëtarët. Kush janë ndërkombëtarët? Nga një organizatë ndërkombëtare në kuadër të ambasadës daneze. Nga ata vjen ai draft. Edhe ai drafti, jo DRC. Edhe ai organizata neve na ka dërguar draftin fillestar. Për arsye se jemi vërshuar në 2015 nga refugjatët nga lindja e mesme, nuk ka pasur plan aksional në lidhje me qasjen e komunës e Preshevës dhe mundësive të fondeve për vendin tonë. As një fond na nuk kena mujtën të nxjerrim nga ndërkombëtarët, edhe pse ka pas miliona euro, për arsye se nuk kemi pas plan aksional. Që ky plan aksional neve na ka munguar në atë vit dhe në vitin 2016 kur kam hyrë unë në pushtet, neve organizata DRC na ka kontaktuar, ka thënë për ndonjë rast prap të refugjatëve në vendin tonë, ju dërgojmë një plan aksional, duni të aprovoni. Kur na ka ardhur neve drafti fillestar, na i kena vërejtur gjërat të cilat të shënohen. Kena vërejtur që aty inkuadrohet edhe izbeglicët nga ish Jugosllavia. I keni hequr ato. Shiko. Kena vërejtur aty që bëhet fjalë për Kosovo i metohia. Të cilën këta e kanë aprovuar programin e qeverisë së Serbisë në lidhje me Kosovo i metohia. Nuk është e vërtetë. Kjo është shpifje. Shpifje, a bandon e veç të përfundoj tash, Ardita, jo, s'leo me folsh. Edhe pse je femër, unë është po munduar në mënyrë gentleman-like, mu të bëj qartë që edhe unë kam drejtën me thonë temën deri në fund. Okej? Kështu që ku e ke aprovuar pra? Edhe në atë draftin fillestar e kena marrë edhe e kena përpunuar. Versioni final është aprovuar në Këshill Komunal. Ku është ai version final? Që? Këtu e kam e vetën, po normal. Në versionin final është aty, mujtesh me publiku më në Facebook. Shiko, versionin final mujtesh me publiku ti në Facebook, është i publikuar në Facebook. Domethënë na kena publikuar, është gjithçka, është open file, okay, është open file. E kështu që
Pse Facebook s'ka mundur tash. Shikoni, jo, normal që ka shkuar me njerëzitar, unë po flas për tash që u bë temë e këtyre investitorëve. Kështu që kjo është një manipulim të cilën e kanë marrë këtë plan, draftin fillestar. Pra, ju çfarë po thoni është ndryshuar, ka qenë vetëm draft. Është shpifje që nuk është pranuar nga anëtarët tonë, ka qenë një situatë e prishjes së koalicionit, anëtarët e PVD-s në Këshill Komunal, ata kanë bojkotuar Këshillin Komunal. Në tërësi e kanë bojkotuar. Edhe ky plan nuk është proceduar në vazhdimsi, nuk ka kaluar deri në Konvent, për arsye se këta më vish kanë qenë negociata. Dhe në nënshkrimin tënd në komisariat pa ndryshime. Për të bërë ndryshime, nuk është e moralit edhe edukatës me ndërprer kujt fjalën e mbledhjet të Këshillit Komunal dhe të Konventit. Mirë, do t'japim fjalën zotit Saliu, se u thanë shumë gjëra. Ky debat i ndërsjelltë dhe me akuzat ndërsjellta mendoj që më shumë po krijon huti të qytetarët se sa na pasqyrojmë. Duke qenë se audienca është pak më zgjeruar, mendoj që duhet të përqendrohemi te problemet reale që ka komuna e Preshevës. Ne dimë qartë që ka një bllokim dimenzionit politik, ekonomik e social për më shumë se 27 vite në luginën e Preshevës dhe them drejtën spektri politik në luginën e Preshevës përjashto 2-3 raste asnjëherë s'ka qenë unifikuar kundrejt kërkesave të tyre. Më shumë se kush do tjetër e thash dhe në fillim që kjo gjë i shkoi përshtatej Serbisë. Nëse edhe ne kështu vazhdojmë me këtë trend sulmeve, edhe ne nuk po japim shumë shpresë te opinioni edhe te votuestë tonë. Unë e di që edhe zoti Arifi, edhe zotja Sinani, edhe zotja Ziri, ne jemi këtu se përfaqësojmë diçka dhe imagjino këto akuza ndërsjellta kur i dëgjojnë elektorët jonë çfarë amullie krijohet. Ka ardhur koha një herë mirë që në rrafshin politik të jemi unik, sepse nëse lugina e Preshevës nuk zgjidh statusin politik të saj, ky vende po zbrazën. Sepse mungesa e statusit politik krijon një element pasigurie, dhe elementi pasigurisë ikën biznesi, ikën intelektualet, ikën njerëz. Kjo gjë deri tani po ndodh. Mendoj që një herë e mirë, po insistoj vazhdimisht, ka ardhur koha që të ndërprejmë këtë praktikën e akuzave ndërsjellta në rrafshin kombëtar. Sepse do të shërbejmë çështjes kombëtare më shumë nëse nuk do të miremi me sulme në njëra tjetrën kombëtarisht. Po ju po thoni se s'ka arsye që shqiptarët flasin me s'ka flirtime ose është kur të ngjeket mu shtëpia do të më ka katoni që ty është ka për 20 ka vajtu zotri Vučić kur u shkarkuan nga detyra. Po ti ti ju bashkëpunoni me zotri Vučić me Ardita. Ju qeverisni bashkë në Beograd. Unë nuk kritikua zotri Vučić duke 8 vjet Riza ka qenë deputet Ardita. 8 vjet. Të njëjtën ditë i kritikon 2 kryeministra. Ti mund të me folme atë zonën e së dush. Ama 8 vjet keni qenë për një kryetar komune. Unë nuk e di. Ju pretendoni me qenë kryetar komune, që s'keni durime minimal me qenë pak një debat më civil. S'është puna durime. Po ne atëherë bashkë me zotin Azirin po zhvendosemi prej. Edhe vazhdojmë. Sepse edhe ne kemi sa gjëra për të thonë që mendoj duket arsyeshme që zotri Vučić për një kryetar komune që as për kryetar të serb nuk ka vajtuar për zotrin Arifi dhe tash thuhesh unë mendoj që Vučić i sheh gjithë shqiptarët njëjtë. Sa i përket bashkëpunimit, unë nuk punoj ndonjë shërbim caktuar që di, mund të kemi elemente dyshime nga më të ndryshme, ne si lëvizje për reforma. Sa i përket organit përkohshëm, e kemi shprehë me qartë që ky organ i përkohshëm nuk është mbi bazën e një transparence të theksuar, se rezultati fuqive politike që kanë pas këshilltarët në kuvend, partitë politike, madje ne si lëvizje për reforma që ke qenë si fraksion brenda Partisë Demokratike Shqiptare, kemi pas grupin e këshilltarëve prej 9 këshilltarëve, ne nuk kemi asnjë përfaqësues tonin aty. Këtu e kemi ngrit zonën për qeveria na ka diskriminu, po ne s'mund të mohojmë organin e përkohshëm sepse vetë sjellëm gjendjen atë pikë që ta kërkojmë një organ përkohshëm. Madje atje qeveria ka shkuar aq lart sa që e ka caktuar edhe një përfaqësues serb, duke mos qenë fare në kuvendin komunal. Po kur e sjell veten atë drejtë që me kërku qeveria më të apru organet, atëherë ne jemi më para një akti të krym. Po gjithsesi kjo duhet të kalohet. Besoj kujt i ikën këshilltar zotri Salihu? Si? Kujt ju ikën këshilltar? Kujt ju blehën këshilltar? Juve.
Kujt? Qysh kujt? Juve. Dhe a i respektojnë njëni 86. Ti ke qenë kryetare e komunës në atër, Ardita. Juve ju kanë ti se kon gjendje në majtën këtë koalicion. Për të përcaktuar, për të prur vendimin qeveria të cili ligjet e veta i ka prur vetë, dhe nuk i ka respektu ligjet e veta. Dhe 70% po ti pse po thu se ka respektu ligjin e vetë? Pse po thu? Ju lutem, a ka mundësi... Pse po thu? Pse po folin pa lidhje? E kanë pru organin e përkohshëm edhe kaq. 70% e këshilltarëve të kenë vetëm 2 përfaqësues dhe 30% të kenë 2 përfaqësues. Dhe nga kuvendi shpërbër, lista serbe që nuk ka qenë pjesë e kuvendit të shpërbër, të zgjidhet në organin e përkohshëm, kujt këtu po i bët? Këtu ka koalicion alternativ SNS. Jo, këtu ka bojkot prej PVD-s dhe PDSH-s, ty edhe Ragmijes, se na, shqiptarët, e kemi shumicën në këtë organ të përkohshëm. Jo, shumicën ta ka kriju Vučići ty. Veç pak, më falë, 4 shqiptarë jemi aty. 4 shqiptarë jemi aty. Ti, Ragmija, une edhe Armendi. 4 shqiptarë aty. Një sërbë është aty. Ju me bojkotin që që keni bojnë gjithmonë, shiko. Ju me bojkotin që keni bojnë gjithmonë, neve, në 2008 na keni lonë edhe pa ujtë pishëm, kur e keni bojkotu, u penden a gjeneral, ti e ki bojkotu, Riza e ka bojkotu, Ragmija e ka bojkotu, ju me bojkotin të cëllën jeni tuke bërë, jeni tuke i dopsuar gjithmonë shqiptarët, që që keni dopsuar gjithmonë me bojkota, ti, PVD-ja edhe PDSH-ja, dhe ju me shpifjet që tash po mundoni me bindën qytetarët me ju votu juve, që tani keni me marrë fakturën maksimale me 24 orë. Nëse përfundoj misioni dhe pastaj edhe ne lirojmë shqiptarët e Lugines së Preshevës. Hapësirë publicitare pak je konfuz, Ardit. Krye misioni Shqipëri. Në prag të zgjedhjeve të 24 dhjetorit në Preshevë, po flasim sot me përfaqësuesit e 4 subjekteve politike atje dhe zoti Aziri pra u fol shumë, u akuzuat edhe ju për atë sipas zotit Arifi kryesisht dhe zotit Saliu që s'është bërë nga ana juaj sa keni qenë pra në pushtet dhe si tarihet pra ky konsensusi ndërmjet shqiptarëve që në fundit ne dëgjojmë kritika që po zbrazet, siç u tha edhe këtu, Lugina dhe Presheva vetë si komunë nga shqiptarët, se gjithnjë më pak vende pune ka për shqiptarët atje, si tarihet që te kalohet kjo gjendje? Po fat pushimet edhe nga rrjedhët e këtij emisioni se nuk janë prioritet çështjet si i brengosin shqiptarët atje, po janë çështjet individuale. Apo ndërmjet subjekteve, apo unë nuk kam qenë asnjëherë për një konsenzus të rrënjshëm, nuk kam qenë për akuzat njëra tjetër ndërsjellta, nuk kam qenë e ndëgjova zoti Samiu tha ne duhet me mrri një konsenzus, s'do shka konsenzus, po e cili para 5 muajve ka dalë prej një subjekt, ka bërë subjekt tjetër. Do me thonë kjo nuk na konvenojmë, nëse na duhet Preshevës kjo. Ne na duhet më pak subjekte politike për me pas konsenzus. Sa më shumë kemi subjekte. Sot të bashkuan në një listë. Ashtu. Ju jeni në shtat. Për atë po them, edhe un kam gjithë tharë që edhe ne dalme me pak lista në zgjedhjes, që do të kishim kontribuar elektoratit tonë, që ato të ishin përcaktuar çështjet programore tona, jo në kundërshtimet tona individuale. Po para së gjithësh, unë besoj se niveli edukatës politike pa dash me emru se cilin veç e veç, po mungon të ne, dhe ne shqiptarët gati gjithkun po mungon kjo, por planet aksionale, thashe thonë, ato unë me di se ka qenë një tentim edhe në vitet 2001-2002 nga organizatat ndërkombëtare ACR ka qenë, që të Presheva t'ja mundsoj një lokacion caktuar ku do të kishin ndërtuar shtëpia për refugjat nga Kroacia dhe nga Kosova. Dhe ne të e di se çka po përgatitet për Preshevë këtë. Në vitin 2001 kam qenë kryetari i organit ekzekutiv të komunës komunal. Zotëri Reza Alimi ka qenë kryetari i komunës. Na kemi refuzuar këtë dhe i kemi thonë na kemi dikun vendet e jashtë të urbanizume. Nuk e kanë desh ta pranojnë organizata e ujit që kjo të bëhat në vend jashtë kanë kërkuar brenda qendrës Preshevë. Dhe ne me këtë mënyrë nuk i kemi pranuar atse, kemi dashur që të kemi njerëz aty. Qërë se ne kemi telashet tona dhe kemi për çka bisedojmë, për çka të punojmë. Në aspektin tjetër, mendoj se unë nuk pash një akuzë drejt për drejt që mu bën drejt për drejt muhe, se
këto rrjedhat e tashme politike, unë mendoj se ma tepër duhet të argojmë energji. 27 vjetë jem politik, akuza. Po unë s'kam ikë, unë jam qytetari Preshevës, nuk kam ikë nga Preshevë asnjëherë. Nuk jam ardhacak në Preshevë, kam lind në Preshevë, jam shkollu në Preshevë, jam këtu në Preshevë punoj, jetoj, familja jeme në Preshevë, fëmijët e mi jetojnë në Preshevë, nuk janë jashtë Preshevës askush. Pse i përmendni këtu? Po i përmendi se unë jam i Preshevës. Nuk kam ardhur, nuk jam importum, as nuk kam dash asnjëherë më eksportu me shku jashtë Preshevës. Kam pas oferta që të shkoj jashtë Preshevës, edhe kur kam qenë defrezuar ideopolitik, kam pas ofertë që të mbetem në Zvicër, pasi kam qenë një vit kam ikë nga Preshevë në atë kohë për 6 muaj jam këtu prapë me bashkë cilën e babgjyshin nga gruaja që ka zotri Arifi, edhe ai ka qenë një nga aktivistët në kohën kur kemi qenë defrezuar ideopolitik. Po unë nuk e kam përfill kërkesë që të jem jashtë Preshevës, kam dashur që të jem gjithmonë në Preshevë. Edhe nuk kam arsye asnjëherë, asnjëherë nuk mërzitem nga vetvetja pse unë kam jetuar në Preshevë 27 vite mirë me politikë, se kam bërë atë çka mund ta bëj në kohën më të vështira, edhe në momentet unë më tepër kemi rrezikuar se kemi qenë 27 vite këtu, se ato që kanë qenë jashtë me një luksus tjetër janë këtu në Preshevë tashmë na tregu. Sa vetëm se zotëria Arifi kështu, unë normal se duhet pranojmë edhe ide të reja, duhet pranojmë edhe njerëz që kanë ide përparimtare të reja që të kontribuojnë për Preshevën, në asnjë mënyrë që ti kuptojmë edhe se një kundërshtim tonë, se ne do të humbi në një privilegj këtë, edhe me siguri se gjithë idetë e mira duhet i përfillmi. Mirë, për në asnjë mënyrë nuk gëzon askush, edhe nuk jap atë drejt askush që të përbuzem shkel mbi ato njerëz që kanë dhënë kontributin e vet. Se pak kohë, neve, si që ja kemi fillu këtu, shumë njerëz kanë me përbuzë luftën e UÇK-s, luftën e UÇB-s. Po mirë, për të kaluar këto, pra, është tradita, janë ide të reja, është shkollimi jashtë, është kontributi brenda vendit, po çka konkretisht po i ofroni tash qytetarëve, banorëve që duan, jo të dëgjojnë histori se ku ka qëndruar dhe për nga ka ardhur, po çka do të bëni për vendin, për ata qytetarë? Unë vetë do të kisha vazhduar pak, kisha vazhduar aksaj se është momenti koha e fundit se ne duhet të kthehemi vetvetes, shqiptarët, duhet të kthehemi nga Kosova dhe Shqipëria, duhet kemi një çështje të cilën neve për çështjet esenciale, për çështjet interesit madhor kombëtar, nuk mund të folin shqiptarët e Luginisë Preshevës për çështjet se Kosova a duhet ndahet apo nuk ndahet. Lugina për të bashkohet Kosovës apo mirë, por këtu duhet të kemi një Shqipërinë apo Kosovën, e cila do të sigurisht se ne do të marrim mësimin nga serbët e Kosovës tash. Se si ka vu Serbia në kontroll dhe tash po shihet se telash më të madh do të ketë Kosova me serbët e Kosovës që janë rreth Kosovës. Sigurisht na ti kishmi kriju tash këtë moment. Kishmi 10 komuna, një subjekt politik i Serbisë fitoi, po pajtona, plotësisht pajtona. Se ne duhet më pak kemi subjekte politike, më tepër unifikim të qendrive tona dhe mendimeve tona për avancimin e tonë dhe për një jetë më të mirë shqiptarëve në Luginë Preshevës. Ne duhet të afrojmë projekte konkrete në Preshevë dhe të kërkojmë ndihmën edhe të Kosovës dhe Shqipërisë, por jam i vetëdijshëm se për çështjet me interes përgjithshëm kombëtar, jo të Luginës Preshevës, jo shqiptarë Luginë Preshevës, duhet vendos Shqipëria edhe Kosova në asnjë mënyrë të marret vetë Lugina Preshevës apo Beograd të ndikojnë për çaj shqiptarët mes veti. Sipas konventave ndërkombëtare, asnjë qeveri nuk është përzier direkt në problemet e brendshme në të pushtetit lokal. Siç e dim rastin, për shembull, qeveria e Kosovës asnjëherë nuk ka ndikuar në komunat me shumicë serbe për të ndikuar në proceset, ndërsa qeveria e Serbisë i thën të gjitha parimet dhe ato rregullat e konventës të cilat janë të parapara me konventa evropiane dhe përzihet direkt. Dhe mos realizimi i të drejtave tona, se ne mund me projektet konkrete mund t'i realizojmë me mjetet tona vetanake. Por nëse nuk realizohen të drejta tona, shqiptarëve tanë, të rive tanë, nuk i njihen diplomat, nuk mund të punësohen, t'i krijohet e drejta elementare e krijimit të një marrëdhënie punës, të mos integrohet në institucione shtetërore, atëherë kujt do t'ja rregullojmë atë infrastrukturë, nëse të rinj tanë veç dita ditës ikin drejt Evropës apo dhe
drejt aty ku po I kryjnë studimet e vete. Pikërisht është edhe që kjo është problematika 27 viteve, domethënë ne kemi nuk mimu me personat të cilët janë të cekur që kanë bërë politikë bërja 27 vite, të cilët kanë kontribuar në njërin apo tjetrën formë, tha shumina se e parë sot është luks më marrën me politikë në krahasim me atë viteve 90 kur I ki pas Miloshi mbi kokë, domethënë aty nuk e diskutojmë këtë, edhe nuk e zhvlerësojmë këtë, por thjesht thojmë që është mjaft më. Nuk mujmë me thonë që hajde bojmë edhe 27 vite vetëm se mu që shëndeti hala dyqysh në një farloj me punë funksionon, edhe hala si ku mbone në 10 apo 80 e disa. Domethënë problemi Çka mjaft më që të shkojnë mos angazhohen. Që thonë, okay, ti lojmi të rit ta marrin fatin e tyre në dorë, se këtu është problemi I përballjes së gjeneratave. Po mirë, nëse dikush mendon se ka çfarë të ofrojë ende, pse duhet me moshë sa kohë. Që kjo është rezultati. Unë është shumë në gjatë ditën me folë dhe me thonë se unë kam e bën çmos në të ardhmen, kur unë në të kaluarën e kam kallëzuar se s'kam bërë asgjë. Që kjo është atë që na e thjeshtsojmë edhe e caktojmë. Unë mendoj se këtu në Gjermani thonë s'ka një më të svajt duhet dacu, duhen gjithmonë dy budall për këtë. Për mendimin tim është e njëjta, për një çështje për më zhvilluar në këtë formë, Serbia ardit. Apo ta merr mendja se po duket mirë që shaj do bën. Jo, vetëm trego kush ka qenë fajtora Serbia apo shqiptarët. Nëse ki sabër durim deri në fund më dëgjoj ki më kuptues se ku do të marr. Vetëm përgjigj, kush ka qenë fajtor. Është vështirë ti më përcjell unë të kuptoj kët, po hajde bën durim është ta mundson tani diçysh diçka. Çështja është që qeveria e Serbisë ka qenë gjithmonë diskriminuese ndaj nesh, gjithmonë na ka shkel, gjithmonë nuk na ka plotësuar në mënyrë teknike drejtat e tona. Çish? Pas ke ndryshuar deklaratat. Fol në emrin tim, po hajde. Çe po të jap minutazhin tim? Kush e kundërshtoi referendumin e 1-2 marsit? Kush e deklaru para Komisionit Evropian që erdh për të parë ngjarje? Ju po shpifni në këtë. A pe të nisëm me shpifja? Jo, nuk vesh. A pe bëjmë një kategori 5 minutash vetëm për shpifje dhe lojmë ardhmë. Komisioni Evropian. Ata lojmë. Po kur erdhi në Preshevë, je deklaruar zotëri Arifi. Çfarë di? Lem ta përfundoj në fjalë. Ta përfundoj. Ta përfundoj çfarë ishte duke thonë. Se di, nëse do ta shkruaj, ta çoj në SMS, nuk është problem vetëm thjesht lem ta përfundoj. Okej? Domethënë është çështja që qeveria e Serbisë non-stop neve na ka diskriminuar, viteve 90 më na ka torturuar totalisht, na ka shkelë, kena pas lufte tjera, ka rrjedh lufta, pas luftës janë zhvilluar negociata kështu. PD për shembull pas luftës me Serbinë ka bërë koalicion me serbët. Nuk është e vërtetë. PD-ja është 2007. Koalicion këtë me SNS-in. Nuk është e vërtetë. Nuk e kanë rrjedh atëherë se kanë shumë re. Nuk është e vërtetë. 2002-ën koalicioni është bërë me partitë serbe në komunën Naserin është e di. A është në Naserin? Me cilën parti serbe? Çfarë është? Çtash. Po, mëse se ditë për partinë tonë çysh po do më ditë çera punti. Apo kupton? Çtash, PD-ja është edhe ajo e cila në 2007-ën një plan aksional e ka aprovuar në Bujanoc. Nuk është e vërtetë. PD-ja jo. Në Bojanoc, edhe ky plan aksional ka pasi rrjedhëroj se është ndërtuar një qendër sociali, thonë asaj, ku ka pasur banesa të caktuar, po Nagip Arifi edhe personi të cilin e ka pasur kabinet, nuk është PD, personi i cili e ke hap degën e alternativës, Pajaziti ka qenë pjesë përbërëse ati. A bën veç pak ç'tash. Leti Arvazi, ti e kon fëmijë atëherë, edhe Arbi u kon majri atëherë, të lutna. A mund të akuzohet Kosova pse janë serb pjesë e historisë të Kosovës tash? Pse po shtroni? Po shtroj se nëse shtrohet pyetje pse serb nuk duhet të marrin pjesë në pushtetin lokal në Preshevë është e dëmshme. Ato janë qytetarët Preshevës. Do duhet participojnë edhe në pushtet për sa kanë forcën e vet. Edhe nuk ka bazë me akuzu pse keni koalicion me serb, se qytetarët serb llogaritin se serb komunës Preshevës. Jo, më ke fjalë. Janë pjesë, duhet jetë pjesë të institucioneve aty. Unë absolutisht nuk e kam problem me Sigurisht duhet serb të Kosovës të jetë pjesë e institucioneve të Kosovës. Problemin e ka Ardita. Asrisa se ka problem se ai ka firmosën çat koalicion atëherë. Kurse për planin aksional, na çfarë kemi banesa, janë të banuar me serbat të cilët janë izbeglica të ardhura nga ish Jugosllavia ku e di ku, edhe të cilët e kanë aprovuar. Tash për mua shtrohet këtu pyetja çka? Për mua shtrohet pyetja se për çfarë do ta kemi? Ardita veç pak, hajde. Zotri Kamberi nuk ka qenë deputet komune, ka qenë Arifi, ka qenë ajo është PVD-s Ardit. Ka qenë garallët e PVD-s. Kryetari i partisë ka qenë Riza Alimi. Arbrek që ti e ki kryetar të Nagip Arifi në 2007 a ka qenë PD ajo? O shpifje. Çish ka shpifje? A ka qenën Nagip Arifi PD ajo? Po si ke ardhur na ke Folbet, do të lut, na veç po ajo. A ka qenë Nagip Arifi PD ajo? Për cilin vit ka qenë?
Unë po t'i angove, ti po folë për diçka të cilë nuk e pas këngu. Për në vitin 2007-2008, a o konën PVD? Ha? Në ke parifi se konë PVD? Okej, prejet, kjo në drejt që qicet, të napet del dyftyrshë. Mabe, mas ashtu. Mos dhvim këtu me një qasje shpifëse, edhe manipuluse, edhe pse e kuptoj se ju kryetarin e keni të tillë. Ajo është kryetari ju. 27, unë më gjithë shafë unë e dalë me ata në... Pyqja është akuzon, a e Ragmia me dalë me një edhe. Ku është Ragmia, ku është Riza? Ku e në ata? Kur dojnë i dalin ata në mu? Ej, ajo konën para 8 mujë mas prishës koalicionit për të cëllë nuk jëm gjindas këtu në këtë vend. Nuk jëm gjindas në vend. Nuk jëm gjindas. Shiko, unë po përballna me ty se ti po më dhimesh, apo kupton? E po jo, është puna personale këtu. është çështje personale. Unë po të kallëzoj fakte. Unë po të kallëzoj se ai kryetar ka qenë i PVD-s. Kryetari aty ka qenë Rizalimi që ka sot. E ka bë planin aksional. E ka aprovu, e ka ndërtu banesat, ka pru sër pikamasit, edhe ç'është neve po na shpifin. Ne flasim se çka do të bëni tash tutje. E ç'tash që kjo është puna, që first step, a bani fjalë. First step. E para është zgjedhjet lokale 24 dhjetor do të më konë të qarta nga qytetarët që shka i thonë mjaft më spektri të stërvjetruar politik. I japin hapësirë. Vetëm ju po përmend një argumenti vetëm janë të vjetër. Cilat janë dallimet? Dallimi është pikërisht kjo. Na konkretisht për 4 vjet mandat i kena bërë qartë programin politik tonin në 30 zotime në 7 fushë. Ja kena bërë qartë çfarë dojmë. Kena thonë në këtë fushë dojmë çka politik. Si po mendon? Program politik. Programi politik është i partisë, ai ekziston për fillim në sipër. Program politik, apo 30 pikë. A keni diçka përveç programit politik ju? Çish po mendon? Përveç programit politik, a keni diçka tjetër? S'po të kuptoj. S'kupton? Se kupton shqip po të foli. Hajde. Program politik po su kemi. Program politik ndallohet program politik nga ekonomik, social, shëndetësor, ti program politik po foli shumë pikë shkje. A keni program tjetër përveç politik ju? Program për qeverisje me komunë. A e keni zuti 3 zotimet tona? Politik kur thash unë 7 fusha. Politik po thu. Programi politik i joni për politik, a prapë përdor. Na lebe oti, po normal që përdor, çapo do të jam me fjalë po ta muzona. Jo, s'po du muzona. E po çapo. Unë po të kallëzoj tyje, na e kena 30 zotime të qytetarëve. Na e kena 30 zotime në 7 fusha. 7 fusha, të cilët neve janë me prioritet të lartë. Një nga ato është që na në 4 vitet mandat pikë së pari do t'i sjell me gjëra konkrete qytetarëve tonë, në ujë të pishëm 24 orë në qytetin, edhe në gjithë komunën tonë, të cilën ju vetë dini se është aprovuar masa plani në vitin e kaluar, i cili e parasheh këtë deri në 2024. Kjo është një nga të. E dyta është hapja e kufirit Miratat Slojan, e cila ka qenë një temë e stër ngarkuar politikisht, e manipuluar nga qeveria e Serbisë, e pa menaxhuar nga leadershipi shqiptar për arsye se s'kam pas ashtu mundësi e kuptoj këtë. Domethënë, është stër ngarkuar. Tash jemi në hapje të hapet konkrete të hapjes së kufirit. Është kthimi të vogël, shqiptar. Jo, tani pyetje mos shkojmë je te uje. Je edhe te kufini. Ndalmi këto në dy çështje. Po. Te uje, ndërmarrjen komunale Moravisa qeverisë me ujësjelljen e qytetit, apo? Tash. A ban me tregu cilët kuadra e keni caktuar për drejtor udhëheqës të institucioni 6 muaj të parë ata çfarë kuadri keni caktuar? Me çfarë kualifikimi janë ato? Kanë qenë edhe janë. Po. Mos e je vetë çashin po folmi për atë. Nëse ti po më thu këtë? Jo, edhe tjetrën, edhe çe po të vestyshesh. Ti po më thu këtë? Po. A bën ti mund kallzu kanë ti nga familja jote nuk e ke punsu. Nuk e ke punsu. Se aty bja ma kollaj, se shumicën i ke punësu. Po. E qëtash, ti mos ma thuj mua, na kena vendosër aty një ushtruz detyre. Nëse, vishpak, që po ta spjegoj, nësi pyte. Na kena vendosër një ushtruz detyre. Ti po do me hangër me fjallë, do me hangër program politik, jo kështë eshte, ti po do me hangër me kvalifikime. Jo kvalifikime. Jo, në qoftë se mu më dëshmoni se në vitet e kalura, ku edhe ti ke qenë pjesë e qeverisës lokale, keni në punësuar non-stop njësët së gjën konde kvalifikuar, unë e pranoj më në re. Unë po. Sa është e vërtetë. Kualifikuar. Sa është e vërtetë ajo. Çat drejtor të Moravicës shaj kom gjetë, unë nuk ka qenë. Çat drejtori i cili ka qenë para ti nuk ka qenë. Edhe ata të cilët kanë qenë të kualifikuar sipas juaj, e kanë njonin qytetin ton në Balt, në Mbeturina dhe asgjë tjetër. Nuk kam qenë Tash ti po do më hongër me fije, unë po ta kallzoj ty vjen në trash. Rezervuari të plikët klorifikimin e kanë hequr kanë çu te rezervuari atje te kampi, domethënë çu kart për me kufizu kampin e kanë hequr. Na duhet tash
folmi për profesionalizëm, folmi edhe Jo, për a bona në vishë të përfundoj, Të kohën, se s'kemi edhe shumë kohë. Po, pikrish, unë të përfundoj vetëm këtu. Mirë, Edhe 1 minutë. Na e kena qartësu se shka po dojmë për 4 vjetë mandat për qytetarët tonë. Konkretisht, kena lidh kontratë me ta, e kena nënshkrujtën, e kena zyrtarizu me qytetarët tonë, që ja ka qenë qëllimi, që t'i japmi konkret diçka në dorë. Qoftë se, shembull, unë e kom thonë edhe hap të zi e kom thonë. I kthehet kanalizimi në shtëpi. A mujt në diqysh kështu me bodë në një farë, a di, Pak më shkurt se të kemi. Qoftë se, unë e kom thonë hap të zi, unë e ndalidhi fatin tim politik, fatin tim, përcaktimin tim politik, më marrë me politika, apo mos më marrë me politik, me këto zotime. Unë e kom thonë që ose s'hapet ku firmin ato s'lenë, unë e tërheqëm për politikës. Kush guxon me thonë për juve? Pse unë nuk jam i mbarë, unë nuk jam i mbarë për politikë. Shire, ti po thua kufinja, po mos çelbe kufi o zotnin. Qysh? Jo, unë e kom thonë edhe që kena vërdimës. Ata për vërtetë s'ka vëllë të abdita. Çka? Se ti ki atër një burim shumë të fortë, po ta thot neve po burimi jonë është, burimi jonë, këshire nëse veç pak. Neve s'ta ka bu Serbia për me qelë kufinin. Këtu nuk është puna i burimeve, këtu është puna i ndërkombëtarëve. Jo, sa këtu është puna të cilë. Nale, jo. Marrëveshja kuficin me marrëveshja ndërshtetërore, jo me ndërkombëtar. Ngadale. Këtu është që kja që juve ju mungon. Po jam këto për rrjedha pas 27 vjet, jo si, 27 vjet politik. Po që unë po të kallzoj, 27 vjet politike jotja jeni kufizuar në atë të cilën ju keni menduar në Preshevë bëhet. Këtu ka proces më gjërë. Këtu ka proces të BE-s. Shqipëri, se me Gjermani sekretar, ata sa 2017 më ka thënë çka do më bën Preshevë. Nëse e po më fal pra, Preshevë që ki për punën. Jo. A Preshevë që ki për punën. Ti pushive, jo, nëse kam pru, shumë mirë kam punën. Po e kam pru, Shqipërim, vetëm do gjallë. Edhe këta po të them me shumë sinqeritet. Nuk po them pa kur far kështu akuzë me akuzuar. Se kufi nuk qel kryetari komunës, nuk qel komuna. Angazhim duhet bëjmë na kemi bëj gjithmonë. Ka bëu protestë, vetëm dëgjoj pa. Ti nuk s'ke qenë këtu kur kanë bëu protestë qytetarë të Miratos. Zoti Arifi po thot unë jap dorëheqje nëse nuk ka. Po shakiti probleme. Ku po jap dorëheqje? Pi politikës marrë ose? Ç'është politikë, po të kështu kimë dorëheqje. Çish? Kështu kimë dhon. Po shaka më dhon me dorë. Ej, këshire ma diçka, mos e përzi muhabetin këtu shumë. Ja s'pe përzi. Nëse, ngom. BE ka program këtu, ka proces këtu. Këtë rajoni ka mu inkuadru në Bashkim Evropian. Është një proces integrimi të gjithë rajonit. BE ka standardet e veta. Në BE na nuk kemi kufi. A ki qartë, unë e di se ti komunës ata. E qëtash, angazhimi komunës është në këtë drejtim që qatë marrëveshje që është ekziston mes Maqedonisë edhe mes Serbijës, qatë marrëveshjen të cënë e kanë Kura është e marrëveshjes, 10 vjetë, e di, jo me 10 vjetë. Të marrëveshjes ndërshtetëror, na më mundu maksimalisht me shqitë para. E qëtash, unë jam të thonë, qofse se realizojnë në jatë dorëheqje, shaki problem ti me këtë? Jo mre, unë se kam atë problem. Shka për eksagjerë mua beti? A mu se mirë se komuna qelë. Fyqja ime është shka qetër. Zotë Saliu, pse ti po mendon se... Se u jam i Miratos, se për atë po full për Miratos. Se Miratos ka bo protesta, ka bo kur ti sekon në Preshevë. Se s'kemi edhe shumë minuta, dëgjojmë se cilat janë planet për komunën. Një minutë do i marrë dhëmë për këtë çështjen e kufidit. Çështja e kufidit është diçka që i takon marrëveshjeve ndërshtetërore. Ne e dimë qartë që Presheva kufizohet në Maqedoni dhe kryesisht lidhen fshatrat shqiptare, Miratos, Llojan, Likov, që shkon deri te komuna aty. Ka qenë një praktikë me hile e dy qeverive, Maqedonisë dhe Serbisë, që sa herë njëra bëj gati që të hapej kufiri, pala tjetër e blokante. Domethënë e krijoqen atë lojën e dyanshme. Unë mendoj që ky kufi Serbia ka përgatitur infrastrukturën komplet deri në 300 metra me kufi Maqedoninë. Me rrugë, me kontenerët i ka vu aty. Nuk ka qenë Maqedonia gasmin këtë kohë me i bë ata. Unë mendoj që ky kufi Ky kufi do të hapet vetëm nëse do të ketë një ndërmjetësim me faktorin ndërkombëtar. Tek kjo pikë besoj. Po deklarata e shqipërimit që do të jap dorëheqje më dok pak e guximshme, gjithsesi koha do ta dëshmoj që inshallah qendron. Mbas sa kohë duhet hapet. Unë thashë për 4 vjet mandat. 4 vjet mandat do të hapet. Nëse sa shpejt ka mua, po unë po e them për arsye se do ta dim se kjo mund të jetë shumë e zgjatë. Tërësisht besoj që vetëm mendimin e faktorit ndërkombëtar me trustin që mund të bëjë qeverinë në Shkup dhe Beograd, ky kufi duhet hapet. Edhe ka mua. Shpresoj. Jo, shpresoj. Jo, nuk ka as çështje faktorit ndërkombëtar kufi. Ne si lëvizje për reformë.
I lutem, respektojnë. Pa që kjo është problemi që ju i keni, këshire, më falë sa Nëse ka nevojë problemi që ju i keni me më të vjetrit në politikë, se nuk i kuptoni që po ndohë në rajon, gjërat janë të ndohë në rajon, procesi janë të ndohë në rajon. Vetëm jeni duke ndërprer zoti Saliu gjatë gjithkohës. Po duhet me ngrit zonën për me pas drejt. Po gjithsesi Po shef apo e kemi më ditën. Të ruajmë, jo. Lëvizja për reformën e Partinë Demokratike Shqiptare kësaj radhe garon për herë të parë në zgjedhjet lokale. Zotëria Azirit nuk jam shumë dakord se krijimi i një subjekti të ri në demokraci nuk është diçka e keqe, është e shëndetshme. Ne kemi pas një proces zgjedhor brenda Partisë Demokratike Shqiptare, ku zoti Mustafa ka ngulfat në çdo pikpamje demokracinë e brendshme Partisë Demokratike Shqiptare, madje është kthyer një lider i përjetshëm i asaj partie, duke e bërë një parti familje kështu me radhë. Më shumë se gjysma e anëtarëve të kryesisë dhe më shumë se gjysma e këshilltarëve në zgjedhjet e fundit lokale, ne rrugtuam ndryshe duke mos u bind urdhrave të cilët u ka ngulfat në çdo pikpamje. Kësaj radhe kemi garu si grup qytetar duke pas mundësi kohën e shkurtë që ishte për shkak zgjedhjeve të parakohshme. Kemi listën e plot për 38 kandidatesh dhe me datë 24 zgjedhore, me datë 24 dhjetor konkurrojmë si grup qytetar. Ne si lëvizje kemi nxjerrë një program që do të zotohemi që në 4 vitet e ardhshme për shtetin lokal do të qënohemi. Cilat janë pikat kryesore? Një nga ato është tek spektri politik, sa i përket çështjes politike, kam ngul që jam ndjenjë me bashkëpunuar edhe me zotin Mustafa që të jetë spektri unifikuar politik, sepse ka koha e një marrëveshje dhe zgjedhja statusit politik të luginës Preshevës. Kjo e do unifikimin e spektrit politik, po edhe me ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar. Sa po jeni ndarë dhe po thoni duhet bashkuar? Tek spektri politik, i unifikimit politik, jo ndjenjë të bashkohen me çdo rival politik i çfarë lloj natyre qoftë. Dhe jeni partia fundit që jeni ndarë vetëm. Po ndarja nuk kupton diçka të keqe. Jo, vetëm po them që sa po jeni ndarë dhe tash po thoni duhet bashkuar. Tek spektri politik, po atë është mbi gjitha. Nëse ne mendojmë që duhet shërbyer qytetarit, atëherë tek spektri politik e gjithë duhet të jemi së bashku. Ajo çfarë dallojmë ne si lëvizje është që mendojmë që duhet t'i kthejmë dignitetit qytetarit, mos të në përkëmbët paraja publike që është në përkëmbë deri tani, ku komuna Preshevës ka qenë një bunker, ku vetëm kryetari i komunës ka ditë se cili është buxheti komunal dhe në çdo drejtim i ka çu ato mjetet të ndryshme. Zhvillimi ekonomik do të jetë si prioritet kryesor jon, duke qenë se aty tashmë varfëria po kalon kushtet ekstreme, duke subvencionuar dhe duke mbështetur kryesisht ekonominë e mesme dhe atë të vogël, si aspekte që gjenerojnë më shumë të vendit punës, edhe për të krijuar një klimë përshtatshme edhe investitorë të mundshëm që nga vinë nga jashtë. Një nga programi jonë edhe një nga planifikimet është edhe kemi menduar që duhet përqendrohemi tek planifikimi familjar. Për të mbështetur familjet, çiftet e reja që zgjerohet familja duke ndihmuar në ndihmë financiare. Ne kemi këtë mundësi me buxhetin komunal. Këtë e ndërlidhe me faktin sepse shkollat tona po zbrazin. Në shkollën ku unë punoj, në vitin 2003 ka qenë 840 nxënësa, kurse tash janë 340. Imagjinoni, 60% asgjë lufte nuk zbrazet. Ne duhet ata kanë ardhur kryesisht në Kosovë apo edhe e para punës ka rali Shmëria. E dyta ka pas vendosje drejt Kosovës, po edhe drejt Gurbetit që ikim jemi fare në fund. Çto një fjalë, por domosdoshmë se pjesë tjetër që mendoj duhet fokusohemi tërësisht është arsimi. Arsimi është kusht e tetë mirane në komunën e Preshevës. Imagjinoni shekullin 21, Ardita punon vetë mësim, arsimtari, mësuesi dikton nxënësit që marrin shënime gjatë orës, edhe orën tjetër bëjnë përsëritje. Mungesa e teksteve. Mungesa e teksteve të totale. Kjo është një proces. Çështja e arsimit, 14 pushtet me ragmije ka. Çështja e arsimit. Në Shqipëri është një çështje që e kum kry. Ministrinë e ka lavdëruar ministri se ka kry. Një vëmendje dhe një proces politik. Është më rëndësi për kthimi po lektorimi. O, arditve, kukuve. Na falë, Sami. Jo, niveli është ekstrem, qysh më të falë.
Mirë, vetëm... Sa i përket programit konkret. Kërkesat tona elementare dhe që janë, do me thënë që jemi të fokusuar duke kërkuar në mbrojtjen dhe avancimin e strukturës etnike, do me thënë në ruajtjen substancës kombëtare duke kërkuar të drejta tona në njohjen e diplomave, në realizimin ose integrimin e shqiptarëve në institucione shtetërore, njohja me tekste shkollore, po ashtu investimet në arsim, kulturë, shëndetësi dhe sport. Të rinjve tanë, të cilëve nuk po i njihet diploma, programi socioekonomik ky zotëria këtu në fjalë e ka larguar nga pozicioni i buxhetit. Po ti more ti e ke larguar. Qeverisja sime për 6 muaj. Po doja ka thonë është kundër programit socioekonomik. Se s'ka kur i faqase. Riza e ka thonë këta në non-stop. S'mujdesh me përfundu, se veç që të folë për lidhe. Për 6 muaj, unë arrita të ndaloj krimin e monopolit, krimin ndalimin e korupcionit. Ti për 6 muaj e konë më koruptja se sa Ragmi Mustafa për 12 vjetë, korupcionit të cilin arrita që për 12 vite zotëri Mustafa nuk është interesuar për asnjë gjetje në një burimit të ujit. A është implementuar? Kalzoj njerëzve, kalzoj qytetarëve tonë, si ti ki manipulu me mjetet e bujqësisë në qeverisjen tënde. Qështë e ki anashkaluar komisionin, qështë e ki shpërnda parat qytetarëve të cilët janë prej nga përkatësia jote partjake, qështë e ki nënshkruar të atë vendim pa kur një farë përmbushje të kriteriumeve të cilët komisioni i ka vendosur, ju e një kohë më korrupt se sa Ragmi Mustafa për 12 vjetëve. Planin investiv kapital, 150.000 euro. Ama jo, po është po tepër kjo, për shfrytëzon pozitën e femrës, me manipulu opinionin publik, se mendojnë se femra nuk rrenë, kjo rrenë. E qëta është kjo, planin investiv kapital, ti e ke dëmtuar me 5 milion euro si vjetë. E keni dëmtu. Komisionin bujqësor e ki anashkaluar për të thënë tjera që është në procedurë. 150.000 euro që janë para pa. non-stop me e thonë të pavërtetën. 150.000 euro që janë para pa për subvencion për bujqësi janë darë 150 vetëve. Dërsa 720.000 euro për një rrugë që ka kushtu 1 kilometr dhe që shtrot asfalti, prehet, sepse nuk lidhet uji dhe kanalizimi i kthehet në për shtëpi, prokurimet publike me elemente korruptive që janë bërë. Nuk mund të kritikoj, nuk mund të arsyetoj edhe qeverisjen e zotrit Mustafa se për 12 vite që ka kriju një monopol, për të njëjtën koalicion ke bërë ti për të ardhur deri në shpërbërjen e kuvendit. Të njëjtën në një pozitë edhe më të egër. Ti ikon aja cila ka akuzuar Ragmi Mustafa njëjtë me neve në 2016. Pse po fola? S'po asë ta përfundoj fjalën. Ju e keni akuzuar. Unë këto manipulime non-stop me nguhet, Adriatik. S'mund t'ja merr një fjalën as ku. S'ja marr hiç, unë vetëm bëj njëjtën sikur do ta merr një fjalën, po lejeni. Në një pozitë edhe më tashpër, edhe me elemente më të mëdha korruptive ka vazhduar zotëria në fjalë. Duke mos gjetur asnjë burim të ujit, 12 vite asnjëri, po edhe për 10 muaj asnjëri. Ndërsa unë për 3 muaj kam gjetur 3 burime të ujit të peshëm. Ndala korrupsionin, ti ke bo bonar, na kena bo një master plan, Ardita. Ti e ke kundërshtu master planin, të cilën Amerikanët neve na i kanë realizuar, ti e ke kundërshtu, haptazi, në televizion, kur ka alba bushi Amerikanët në nzyre, jo perfekt është plani. Po mozve, monive me kështu me manipulime, me shpiti. Kultura evropiane shihet në këtë emision zotëri. Do të tregon ju, do ta përfundoj zonja Sinani një. Kultura evropiane po shihet këtu. Mirë, po si bandon fjalën, kultura evropiane është rrencit me thonë rrencë. Mi thonë manipulatorit manipulist. Mirë, por ta dëgjosh kur flet dikush. Vetëm mos ta dëgjosh kur flet. Me rrejt popullin televizion. Hajde si praktikues si flet tregon në cilin ajet kuranor për cekën këtu. Kjo është mirë, ama shiko, Adriatik, Adriatik, këshire, Komisioni i Bujqësisë e ka themeluar Ardita. Me 5 muajtën e të Ti nuk e pas as komision. Me 5 muajtën e, unë i kum dojtë mjetët, po e di, po, qysh me pas në mundësien me bo komisionin, kur ju boni dalavera politike dhe më shkarkoni. Në gjept kujt kanë shku 300.000 euro. Ju keni shkarku Ardita. Në gjept kujt kanë shku. Ju keni shkarku. Tu tret ju shajni qëtu, neve na keni shkarku. E keni dëmtu qytetarin, e keni dëmtu planin, e keni dëmtu planin, e keni dëmtu zhvillimin, e keni dëmtu imazhin e komunës së Preshevës, të cilën sapo e reparuam ka dalë, e keni dëmtu edhe keni manipulu opinionin. Ardita, e keni dëmtu edhe manipulu edhe opinionin politik shqiptar në Kosovë, në Shqipëri, me mashtrimet e juaja.
Jeni munduar me kontakte të ndryshme me politikanë të ndryshme në Kosovë, me shok edhe shoqe të tuaja, me bërë manipulime në gjitha sferët, ki rejtën para 2 ditëve kur ki qenë në televizion së diku, ku ki thënë që Vučići të ka shkarkuar, kjo është një manipulim i skajshëm të opinionin shqiptar politik këtu. Është non-stop, baza ju është manipulimi, është mashtrimi, është shpifja. A që bujqësia? Sefte në vitin e 2017, Adriatik, kena dojtën sefte 150.000 euro për bujqësi. Vetëm se latë ta përfundoj zonin Sinani. Shumë melonë, se edhe kjo shumë kalonë. Po s'pytin ju këtu, unë pytim tu. Në rego. Por që tash 150 për bujqësin. Po se keni fjallin, na respektoni pra në studio. Vetëm përfundojni dhe se jemi dhe në fund. Sa i përket programit tonë që thash për post të drejtave të shqiptarëve, kërkesave tona të vazhdueshme në mënyrë drejtuar në mënyrë institucionale, institucioneve shtetërore, infrastrukturat apo zhvillimi ekonomik do të kemë prioritetin kryesor duke u nisur nga ajo në arsim, cilësia në arsim, në shëndetësi, kulturë, sport, infrastrukturën komunale, por ajo që është më rëndësishmja është mos manipulimi me paran publike, mos krijimi monopolit dhe mos ndikimin duke mos krijuar që oligarkët siç kanë ndikuar në 2 subjekte tjera të mëparshme në ndikimin si dhe mos lejimi, nuk është me çdo kusht të vinë në pushtet. Hajde teoria e konspiracionit, hajde. Ju lutem, a ka mundësi? Hajde që po ta jap një fakt. Nuk është e lejueshme. Hajde të pengoj. Për mua është shumë e rëndësishme që edhe të mos vinë në pushtet, por nuk bëj pakt me djallin. E djalli është vetë Serbia. Po ju vetë një Më gjallin. mirë që ndroj në opozit, se sa të bëj pakt me njerëz me djallin. Keni me qenë opozit, jo pa marak. Por atana na kena punu në qatë formë që kena vetëdësu që të tarton, që keni me qenë në opozit. Që keni me qenë në opozit. Që është aty që është interesant. Thot, na jena kundër korupcionit. 6 muaj unë konë prej 10 mars, më falë, prej 10 apo 11 mars, deri me 14 shtator kanë qenë në qeverisë lokale. Pulmin e kinis me 500.000 dinar, 4 milion dinar kanë dhja, po? Kush e ka bua ato? Po ju këthen njësoj, ashtë si është. Unë se kam problem, unë apet ja këthej. Se jemi farë në fund minutë, se jemi farë. 15 milion dinar për kocke i kishë përndaj jetë të këtë përdo paran publike. Qitrit fundit. Edhe të kemi të kaluar. Kondë korupcionit është, i ka shpërndajt mjetet me një paushal në nshkrim, pa i plëtsuar kushët as një nga ata të cilët kanë konkuru, duke anashkolluar komisionin, pëse nuk i ka ardhur më komisionin në punë, duke mos patur edhe mundësien mi dajt parët direkt për direkt, po kërkesa ose kriteriumi ka qenë që me pru faktura bujqët e tonë, më na thonë shë kanë hargju, andë me adhon parët, këta i kanë qitë vetëm parët njerëzve në për konto, kjo është known, anglisht i thonë, është e ditme në ketë komunën e Preshevës, edhe ketë Presheva tash keshën e këtë kur ta thonë se na jena kundër korupcionit. Qesharaka është që flasin këta që na me qeverinë e Serbisë kena mi plotsu, kena mi realizu drejtet tona shqiptare. Se që 8 vjetë kemi deputet, asë një drejt shqiptare nuk është realizuar nga këta në Beograd. Serbia do ty. Jo, mu së më do, se unë po fuqizoj shqiptari. Unë po fuqizoj shqiptari. Unë po bi biznis në vendin tonë. Unë po bi projekte konkrete në vendin tonë. Unë jom të bo projekte të cilët ju vëq ondër i keni pas mi bon. Edhe që është lut në ardita. Ju jeni ata të cilët shqiptarët e din se kush jeni, që shkeni manipulu, që shkeni bo përqarje dhe në baza lokalizmit, ju e keni bërat. Ju non-stop bëni përqarje. Tash prap me këtë qasjen tonë e paraqet një përqarje të skajshëm të shqiptarëve në vendin tonë. E kështu që për këtë arsye keni nuk konë opozit, jo edhe 4 vjetë, po edhe 12 vjetë qira që shkeni qenë ma herë. Unë jam shumë e njohur për Preshevë, zotëri, ti je enigma. Hajte, enigma, unë jam sinqert, ndallim me ju. Ju falenderoj gjithve për kontributin në këtë emision dhe ju uroj që me datën 24 dhjetor, pra të shkoj gjithçka që dhe të fitoj më i miri. Faleminderit shumë. Ky emision mbështetet nga Birra Peja,
Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Cot Monte.